Vepra poetike Arben Prendi të mlodhi në bibliotekën Marin Barleti të Shkodrës, shkrimtar, pedagog dhe dashamirës të artit. Libri me poezi lirike është fryti një periudhe me shumë ndërprerje, që sjell drithije të kohës në për të cilat ka kaluar autori, si subjekt lirik, por edhe si banori asaj kohe. Botimi përfshin një përzgjedhje të krijimtarisë më të mirë të tij dhe është strukturuar në 7 cikle. Poezitë janë të natyrës mediative dhe reflektive, të ngjyrosura me momente të veçanta jetësore, të cilat referuesi Primo Shllaku, studiues dhe poet i cilëson të jetë të veçanta. Arbeni e ka kuptu, e kupton dhenjen, se një traditë e madhe nuk mund të braktiset për një traditë që mund mos jetë e madhe. Pra, nuk, nësë një rast, nuk braktiset racionalisht e sigurta për të pasigurta. Letërsia e Veriut, letërsia e madhe, që është, sot është 600 vjeçare, nuk është diçka që ne duhet të lëshojmë. Thjesht sepse ka ndodhur një eveniment politiko-kulturor sot e 40 vjetë. Rastet e prodhimtarisë edhe të cilësisë që jashtë zakonshme, që janë prodhu nga autor në ekspresionin natural amtar tonin në gegnisht gjatë kësaj periudhe, na inkurajojnë se tardhjeta jonë është gjallë, se ajo është e gjelbër, se ajo ka klorofil, se ajo nxerr llastar. Shllaku thotë se gegnishtja nuk është dorëzu, përkundrazi është në rritje me gjithë problematika që dalin rrugës, por ai apelon që të shkruhet të sa më shumë. Vepra poetike e tia është antologjike, dhe më thonë është një opera omnia, i thonë. Pra gjitha veprat e tia poetike, më duket. Apo jo? Ashtu. Pra kjo, të gjithë të element, më japin sigurin dhe më japin bindjen se gegnishtja nuk është dorëzu, po gegnishtja është në rritje. Unë nuk jam dakord që Martin Camas të caktojmë një fat dytësor letrar. Pra, unë e shof Martin Camin krah për krah me Ismail Kaderin. Arben Prendi është një pedagog dhe studiues i formuar që vjen me këtë vëllim poezish pas një përvoje shumë të gjatë në mësimdhënie dhe në kërkim shkencor.